duhen respektuar kontratat të cilat janë lidhur për krijimin apo zhvillimin e këtyre hecave. Sepse shpesh ndodh që duke vënë hecat në punë, kanë ngelur fshatrat pa ujë, pa ujë vaditje, pa ujë të pishëm dhe sidomos për sa i përket blegtorisë. Ne kemi ngritur grupe pune AKBN-ja, e cila ka tagrin për të monitoruar hecat bashkë me Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjisë dhe me një grup të përbashkët nga Ministria e Mjetësisë. Dhe kemi nisur punën për të skanuar gjitha këto ece. Do jenë vendime të cilat nuk mund t'i krijojnë kosto buxhetit të shtetit, pra ne nuk do prishim kurrë në mënyrë arbitrare kontratat, por nga ana tjetër jemi të predispozuar plotësisht për të mbrojtur të drejtat e banorëve kudo që ato ndodhen. Dhe për të ruajtur pjesën mjedisore e cila vitet e fundit ka marrë një rëndësi të veçantë edhe për vetë ju. Fakti që unë jam këtu dhe kolegu im Klosi ndodhet këtu tregon që vëmendja është totale. Këto nuk janë as dëgjesa as takime për të kaluar radhën, por janë për të dhënë një zgjidhje afatgjatë dhe përfundimtare problematikës së heceve. Burimi ujor është një vepër monumentale, është një vepër e cila ka ato bukuritë e saj natyrore, por që siç e tha edhe Kryeplaku, në vite është tentuar që të shndrohet në diçka tjetër. Ne jemi këtu për të dëgjuar opinionin tuaj. Jemi këtu për të kuptuar vlerat që ka i gjithë ky burim ujor, nga pikpamja e natyrës dhe jo vetëm nga pikpamja e jetës, por sa ndikon ai në jetën e gjallësave të kësaj zone, në vegetarin bujqësore, sa ndikon në pyjet e kësaj zone, sa ndikon në zogjt, në gjithë gjallërimin e jetës tu, sa ndikon në procesin e ujitjes, sa ndikon në jetën e komunitetit, pra ne duam të kuptojmë nga biseda me ju, a vendimarja që është marrë deri tashmë për sa i përket ecit, a është e drejtë apo e gabuar, ne duam të kuptojmë nëpërmjet bisedës me ju, se sa vlera ka që ne të gjejmë raportin e drejtë, ku kemi mundësi për të zhvilluar industrinë dhe për të prodhuar energji të gjelbër, ku kemi mundësi që të mbrojmë mjedisin, natyrën, edhe të gjojmë komunitetit. Ne kemi tashmë një grup pune që po analizon gjithë problematikat e shfrytëzimit të burimeve ujore. Kjo është madhë shumë në 154, kërë që së daj parë të Madhilena, kërëtare komiteti në grupit të avetemi, që të dëshë të mërët, që këtë e përëve në rëbasën. Popë e rëzën e herë, sepse me imi të ujë këtë popë përfundon. Për dhe ju më zharët, kërkojnë ndinë e ujë. Uti që ose dhe jetë mundësia të mbetë për fshatin, se kemi nevoj për përvinjët, në gjithë janë, pas pa të ujë nuk bajnët, apo jo? Kështë u dimine. Pas pa të mutin e këtu, kemi marë fund, gjithë janë, ka marë fund. Ky është i rëndësishëm për fshatin tonë.